Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zoti Veliaj. Bashkia e Tiranës ka qenë rreth 12 vjet në administrim nga zoti Edi Rama dhe 4 vjet në administrim nga zoti Lulzim Basha. Kur zoti Basha erdhi në kryet bashkisë Tiranës, tregoi disa foto nga malet me plera në sharr. Ndoshta mund të jenë edhe të njëjtat nga ata pak punonjës që mund të kenë gjel atje. Dhe parashiti këtë gjendjen e sharrës. Atë që ju e keni thënë shpesh këtu duke komentuar një memo të brendshme të bashkisë Tiranës, që është në fakt kërkesë për një studim fizibiliteti dhe ajo që ka kërkuar banga botërore, ka një pavërtet madhe. Propozimi bankës botërore ishte propozim ku pastrimi dhe grumbullimi ishin 25 euro ton dhe depozitimi në sharë 12 euro ton, duke bërë një total 37 euro për ton. Dërsa ajo që ju harxhoni sot, zoti Velie, ka të bëj pastrimi dhe grumbullimi e paguani 55.4 euro për ton dhe depozitimi në sharë e paguani 29 euro për ton. Në total, 84.4 euro për ton. Kjo si pas kontratave, pra 5 kontratave për pastrimin e qytetit, Alko Impex, Usha SHPK, Korsel SHPK, Ante Group dhe Eko Tirana, dhe kontratës me inceneratorin e Tiranës apo me landfillin e sharrës. Kontrolli lart i shtetit thot biles nuk është 29 euro, por është 40.61 euro kosto reale, dhe kjo ja u çon juve nga 84.4 që e keni me kontrat në 96.4. Gjithsesi ne qëndrojmë 84.4 euro. 84.4 euro që ne paguajmë sot për pastrimin e Tiranës është shumë më shumë se sa 37 euro që nuk u bë sepse ishte një studim dhe ende nuk u bë sepse u ndryshua pushteti i asaj që parashikonte propozimi i bankës botërore me kryetarin Lulzim Bashën. Ju përmendët këtu që IFC-ja kishte thënë që deri në 2015-ën ishte sharra për përdorim. Kur ju morët detyrën duke u nisur nga ky shqetësim, çfarë alternativas keni studiuar ju për sharrën para se të vinte holandezi zoti Mërtiri? Pra e zëm se s'do vinte ai. Kush ishin alternativat që po studionte Bashkia e Tiranës, planet, studimet që ju kishit bërë për menaxhimin e mbetjeve dhe të sharrës, sepse nuk e dinit që do ju vinte një ofertë pa kërkuar nga një kompani që kishte 800 euro dhe kërkonte miliona euro. Faleminderit.